Bëne pak ma kështu bi, pak ma. Si më rësë në gjora, më petëm kuka. I ti. Po të që kokët e gjami se me makinë. Je të shku, ade me makinë këta ke po të shku në shkollë. Po pra? Ne mbaruam. Hey, e mbaruam. Se po na vjedhin recetën. Se ne ndërkohë po bëjmë dhe një emision i lirë. Qa po të lajë gjë. Saj, ama me të bë pikët e vogël dhe me pikën e vogël. Kapuça s'ka më jo. That's hot. Qa është? Hot? That's hot. Sa gram duhet jenë këto Kam shpirt, vetëm mos na i prish mopetet. Ato duhet jenë? Jo, nuk po i prish. Jo, po fondon Donaldi, prandaj. Ej, si të regosh afare. Vllai madh, të lutem ngre pak. Donald, mos u tallo Donald. Beatrix nga mosa, i nga ty nuk e prisja që na le Donaldin të mund tallo. O Beatrix. O Donald. Se po sot ta kërcita, po. Ka më të trashë. Ik po të them. O Donald, ik ta marroj çik të ik se më ka kap mesi tani 4 orë këtu, po ik mos u tall mo. O Beatrix. O Beatrix! It's not me. Ço pra prej këtu, ço prej këtu, loçke dhe është okej. Çoje, hajde, çoje sumën prej këtu. Daje, vëndoje që këtë. Okej. Ço o Beatrix! Ço! Harrove këtë pjesën jeta. O jeta, e ku ço jeta prej aty? Nuk, bravo, ta bëjmë bashkë, se kishë, që më në E këtë e kishte, më. E kisha, po, shikë sa bukur e bëjmë brumin me ide. Shikë, që nga i vjen. E mos na e prish nga anë. O Donald. O Trix, a... Ço që këtu po them, ço shpejt. Ha, pirë një cigare shpejti, ha, se s'jemi ne për këto tavolina borgjezë, shko. Unë e çokolata.